E rënd, nëna pesë fëmijëve gjendet e ngrirë në oborin e shtëpisë. Një ngjarje rënd ka ndodhur në Sarand pasi një grua e pajet u gjet mëngjesin e sotëm në cuk. Ajo është identifikuar si Stamato Milo 88 vjeç. 88 vjeçarja nën e 5 fëmijëve jetonte vetme në shtëpinë e saj pasi të gjithë fëmijët i kanë në migracion në Greqi. 88 vjeçarja është gjetur sot nga infermierja e fshatit në baçën e shtëpisë. Sipas informacioneve, e moshuara mund të ketë ndëruar jetë pas ditën e së martës, për shkak se trupi i saj ishte i ngrirë pasi i ka qenë natën jashtë. Menjëherë është njoftuar policia e cila ka shkuar në vendin e ngjarjes. Pas kqyrjes të trupit, e pa se nuk ishte shenja dhune dhe se vdekja mund të ketë qenë naturale. Trupi 88 vjeçares është transportuar në morgun e spitalit për të kryer ekspertizën mjeko-ligjore dhe natyrisht për të përcaktuar dhe shkakun e vdekjes.